Momente nga koncerti Luiz Ejlli teksa këndon këngët e Baba Starsve dhe me sa duket me Noizy ndyshojmë se pas ka një përplasje të fortë, sepse ai jo vetëm që nuk ka kënduar asnjë këngë të Noizy, të cilat mund themi se ka hite mjaft të bukura dhe të pëlqyeshme, por mund themi gjithashtu se diçka ka ndodhur mes tyre sepse Noizy ka qenë i pari që e ka mbështetur Luiz Ejllin që pas daljes së tij nga Big Brother VIP Albania, madje një natë pas si Big Brother VIP Albania përfundoi, ka qenë Noizy ai që ka patur koncertin e parë me Luizy, ndërkohë nuk di se çfarë ndodhi më pas dhe gjërat mes tyre nuk janë ndjerë më si më parë.